de ce o iat? Ciu diam, ciu să n-ai fost ca voce oia prin n-ai ce ai. Ciu vă burtă, că n-am mis ea în limonață, pa limon zvon heci, aden. Știu eu, pa limon, eu vorbesc. A, da, bine? O, e pas ca și ne ștrai? Opa, e ce ai ne-o met pole, fie. Pret, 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 ala ne-o te marun, de-am nit pi. Pa, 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 nu se, ce t-na ce oin se, O që një pur shumë i mirë që t'ja qajnë matë mirën që e kena. Ku jeni shumë, kena këty me një vetja, kena me bo, kena me vidhë një kos nesh, po besaj kom i piqy, jam të me Gentin. Që kemi shumë? Edhe kena, e kena Solin. Përshëndetje Shqip Gaming. Kena me dojtë të ashtja, jena të johtë jam, ose i Solit jena ndëgët. Edhe kena me njës një emision shumë të mirë, kom i piqy tepër, më sarrani me bo like, më sarrani me bo share, se jena të punu ekstra për juve. Ta është përshkojnë analt, edhe pëlshaj unë misionin, kini me po taj se interesant është. Qeve që të lëshaj, duna me i të shkja, me i të misioni, aset, Vespucci, a? Po. Që shukon atët? Po, Vespucci. Okej, që e shokë e zgjallëm, venin, Vespucci është të ngatë, nuk është shumë lartë. Kina me shku me morë një, unë e ka me morë një golf nesh. Ginti e merë një tjetër, nuk e di që fore. Bloody, unë i groj. Soli. Qa? Unë i groj taj ti, se jëmë të bovit jem. Dile nej. Qe shok, qoja ti kina pi, jena bo goti, vish me doj. Apo vjen atë tja, s'po merë një tjetër e li... Hajtë, s'po një të mira. Qe shok, po nisëm, helikopterin, johtin, kushtet ti kina bo. Kena që mua në ku... Helikopterin 2 milion euro për vjellën kof nësh, ku? Ja... Plena e kom benzin, të përna me dy. O, që dhe gumat, rotat. A u vësë, bërë sen sali. Kur zho, veç mënal pak zani. Edhe mu mënal, ej, gumat. O, që marrë rotat. A kollët, isho la ja. O, marrë shok me aqit gumat, dhe oj, helikopter pak ma ndryqë. Ajde, e ma u ka. I dull, i dull tishmi. Që ja qesëm rotat, s'ko lidi. Si më suha, por unë veç me gollë nisha. Du me të strejta. Hyp soli qëtë edhe une genti hipëm. Qëllë jo golfi? Golfi është naltë, unë nuk të poshtë kom. O ti... Gzim. Ja po të kom. Mera hajtë në najtë. Shkojmë. Ajde, unë jam këgja larkë, prej atë du të duna me shku këgja të ngo. Unë po të tres. Okej, më senjerë, jo që të të pas ka rrugë. Taj në flukën policia me jashtë, që dhe vidhëm golfi. Tek shtetin avjen për mas. Jedhja e Golfi. Me helikopter t'i milan e avë. Okej, erdha të Golfi. Eto unë është një. Qe shok Golf Nishi. Golf Nishi është i natë të titës. Kjera me i këqysh përshirin në aflo krejt policia. Me stashin 4 ylla, në këta në bon ma shumë. Më zhuj shumë kur jena nga të neve, Bloody. Okej. Lodi, o ka na vjen edhe një kusherin. Edhe aje ko një parloj e që trejt. A jen gat me e ku je? Hajde për mas. Mas të e jam. Okej, hajde, po dolem në autostrad. Po burro ka na vjen pak ndinë se shumë dherë. Një ka ma dridh krejt, Lodi. Hajde, hajde. A, fjetet ndinë, ve? Po, gjim policia. Po, mërë qysh në duhet, të e kena shok edhe gzimin. Në ka këtë gzimin, po në mbrun me hydra. Aeroplan shpejt. E në më të shumë pëgjujnë. Qërë kjerë? Kjo e ko kjerën shumë atë mirë. Kjo e ko askon. Se po është mirë shfore kjerë që afu të një dhëtë. A shumë zarë shokë e qëtetit botë këndër neve na du të me shku. Oh shit! Ty që duhe përna në rokë neve, ej, këzim. Që këzimi e qaj nalë. Unë shkova gavimisht. Oh, shit. Po e qova një polit nalë.
lavanda pak se që po gjuhin shumë. Ska lidhje shumë, veç për juve e vilën po të nishin. A qa ne du të mi, a, okej. U shet më roko. Nalë u veç pak. U na më më shtu veç një sekund, e sa dhe me rezin, se i ka dalë shumë. Bravo. Sa më tjetër anon, blodi. Okej. Po të nishin, aksial. Nuk ka shumë me matë, po është pëto, vetë kë. Nuk ka do kësi një pak do të nishin. Granet, veç që më të pëllet me altin që më nesh. Pegasusi me ka bo replay. A ta ka bo? Se? Që edhe gzimi të... Pa lëndu, a? Se ashtë? Po të që si avnove... Vnove gumat. Si avnove edhe mu prish për qatë herët. Aha, hajte s'ko lidhje. Merë një në esen tjata, se na eku, mikum, si presëm. Ju kallë se hëngru më gëllë. Ju gimti me askon të dhejta. Soli, ti e ki mundësin me ti në helikopter, e? Po, po, po. Ej, gjerës ti ki bombës, atë ej. A ka lidhjen se dhe ki? Jo. Ti s'na fritin, ti s'na më të. I kolla që ata këto. A të gjenë, lejt, gjuj bume, gjuj bume. Më shka shpejt, po gjuja në i bume, edhe kalli krejt. A, po më shkelin këta njerës. Rëndon shka. Ue. Po bre, shumë përbon agresiv. O, më falj. Nëjse më falj, duhet t'je mu më më thonë që t'eshtë t'im genoj. Qo më bërë mëre? E të t'je keke, t'më zhuj njerë. O, shet. U, ko. A bishe shumë që apojmë për një golf nesh, a? U, ko. Shtetit e t'jasht me. A, si po shka. Kostov, as nuk e lajmërojmë policia. U. A, hongre? Zgudoj atë mu me gjua. Etë, etë, etë. Bravo, bravo, bravo. Po, shi i keq. O, na përra. Shet, ajta po vazhdoj une, merën t'i gosnishi. Merën t'i gosnishi me mriti qyf. A që ta shonë një mërë. A një ajtje e këma është pëllit që të nëmëjsh. A, të mbrojt jeni, mës t'ja anin. Sa fort e këm bo, gjo këm fënd e hongra. Snek, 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 hongra. Hongra dhe fora dhe qikëta dhe ushnë usha pak. Po, muj be me marë. O, shqip, mi ta me shpërti. O, Gent, hajte mërë edhe ti helikopter. Muj! O, tjem, ga se gosnish, ja mërë ti me qu. O, policia... Për një gosnish, që ku bërë. Këmë isjan që si vrapi qy, më starën me bo like, me nalon komente, po dhe do tje, ja ufrujna që të. I sholas ma shpërtin rrotën, se ho. Do t'mi ju ik policis para se me mrija t'ja, krejt që t'mi ju ik. Tash ma pak po mqet, vish ki kjerën po majtë. U mqet me bërdo pozita, s'pumuj. Se ki dal prej VIP. Una? Ter Bundestag. U kundol? Kej po i të shkurt se gosnish i njallë rrug të këqia. Oh shit, i ka jam të shku palidhjem. Edhe me helikopter, me krejt po m'vino burë. Dhe burë, për një gosnesh ishtë të a. Shok, më fani që peloqit me një në qelë, po do të me përdojrë, mi hongër të së qipsa që më shnosh. Qipsa, smoka, kirika, qinoshe. Kirika, fora. O, shet, në orë një helikopter nga të. Unë mësë me posë nekë, sa di tash dhe të herisha të. O, shet. Et. Ma, ika. Gosnishi që apo qëndranë shumë bre. E murë mali mirë t'i Gjermonit. Ajde bravo qaja bre. Uej, sa mirë për jitë. Shkullo që s'ka me elë ma mirë pak ma largë. U ma biti që t'ashtë pak stingat. Ine shtë. Mira mirë. Una ka qa mirë përshka elë 2 km e më largë. A më policisë që shmi ikë pëse dim me gosnesh më ju i për. Në shakon me nëjë kërë shtetë, o, shpejtë këtë me lëndë. Ajde. U, parë misioni, interesanta, shëmë, kitë policia jënë qërë. Vishë, kishë mujtë me konë alo 2 veta, ishë bo shumë ma interesant. Se kërko shpe juve, s'pom rëngatë, as pom një manja sanë. Më nëzi e mora helikopterë, s'pom lëjnë këtë fëjtë. Në shëmë rëjimo, se do të nishë i shpejtë. O, shëtë. Ej, vëzdi pëse snajt ashtë të në tunel, pak më më shëjfë. Më rritë ata i veni, vëshqë si ku mjekë policinë.
Pse a dush mjek pa tjetera? Do të guz dhe ka ku ma qep. O, ma, ma, rrupa ka për mjek. Ma shta ju iku shta. U më rriva të veni veç. Po e di edhe, o në të herën e pulle që këna bu misionit që shumë rri, jam këmë rri e së një ka të ne me kry. A të pju iku, edhe hi shta shmolli të nalë. I kënej ka... Ka katu, një ka komaroni. Ajde, tët. Ja këm njësë me hypë mollit, po besaj që ju iku shumë shpejt. Po më jam panorë dhe me helikopter, që ako të të gëtë. Po të të kënaj këna. U po i furt që këtë gëllë sënështë, që s'këm bëhë alona challenge me qëto. Gjëtë kapën gjithë. Ah, mirë është të gjithë. Oh shit. Mëtë një djemë, që i mëtë një që ata krejtë, unë e kry. Që s'janë të mpo, asë janë ka vinë ka më përpësh. Që shumë që të me kasë po nëllë, na që i mëtë më mpo. Mëtë një krejtë që ata pëllitë, dhe helikoptera si do mësë. Bret një të gandë, ej. Okej, okay, mëtë një gejtë helikoptera. Munal, që jeti munal. Po, jes, i e ka policinë, a po në flugën tash më mpo me jërë? Po, pret ti me tjo. Hajtë mëtë, që e shumë. Po më dëgët për krymë dhe soku, magaj? E kena? Si? A, edhe 10 minuta, sa dush po më. Po më dëgët për krymë, a këllë të njëshi. Po dërzdojt sukseshëm. Te vendi, atë ku e go venin. Ta e qojnë drejtë Kosovë. Drita, onë, që ato janë të fundi. A kryet me jertë të? Ustaj po. Oh, shit! O, më ka rrëtë dhullë. Jo, vesh të sekundë, më të bërë një kërgjë. Në fund jam. Mira. Një sekundë, ej! Vesh një sekundë. Një sekundë. E shumë pëllë të shpizë një shka, po... Vesh një shumë e di qa. Po dojnë me mlonë me dërzu gos nishin. Qa? O, du... Yes, winner. E krytëm. Plus më rrit leveli. Jo, vesh të e kryja. Po lybë dhe për një tjetër, edhe një kjer tjetër me pru. Që se kena ato. Vëm prit... Skuatit... O, në se mon... Hajde merëm një me një helikopter edhe po njësëm dika. Edhe... Para se me kry vitim. Shtem kru edhe në erë. Qa më përkru? Jo. A kështë po që se kom dollë dhe qish pa i... Pa lirje. Okej, që. Edhe... Vish pjo pres. Me orë dikush me morë për juve. A e keni plan morë me morë? Pa, pa. Hajde. Që ishtu pas ka kjerë tjera klauta, për që e dërzoj isha shlet gullës njës ma këmur në enja. A mon kini një mu qëta shpën shëmë, se i më të qëta. Tëpë që s'ju ka të që mi si në një kallët dhe tjera të mirë, ja frujna, plus për tjera në vodë, i tash një 16 video gaming, kur shti ka po mërët me shku mi këshyrë, më sarën me bo like. Unë kësha thonë s've zgotë me ishma shëmë. Ja, pritë se më të orë të më. Hajde mërë, me qa, që si me helikopter? Helikopter. Po që kërta? Hajde po voqet më mërë. A, që kësh po vjena? Ok. Bundestog po ka vjen. Ka vjen Ginti. Nalo, ty s'besaj? Por s'jam të tu. E, zimit po ty nuk besaj. Ti si e për helikopter. Po tatë, aji që si ka qitro, tatë. Ani, në vish atë kumë shupe e pak të. Pipa, që e shokë po njësëm, që nga dhejt e johti edhe kryna njatë, e pime edhe ka i qaj për fonë. Momo, më shme e tërë policinët, ka i qaj për fonë të e pime. Erdhe... Erdhe ndojtë. O, shit, ka ku bëti e shë. Mo... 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 Që kë, në mirë në helikopterit, zimi është i mirë, definitivë. Edhe unë e të qështu me bërë. Ej, te si e i mirë në helikopterit, për tjera po, për helikopteri ju. Që e bravo. Mollë. Bravo. Që e shumë të dhe pishka e post për egzimit. Ku e ki janin? Që të kallë dhej ta qështë të. Pritë me marë se kena një. Era dhe këto. Të dhe këko qef me pishaj. Maraklin qaj e kena edhe solin. Ama jo qaj se ti. Ha? Ti ban dhëm të dhe. Time up. Aaaa. Spo mu me livrit helikopter. Oh shit, na u ka kry për VIP. A një le mu, ose këceni, hajde me parashët. As një anë nisë mundet. A që atirëm në helikopter tjetër. A e se qëto është aeroporti i Trevorit. Okej. Shok nga ka kry një farë VIP është. Për ju e si se keni këtonë se merë një vesh.
pak je kondikon. Po na me Pegasusin. A po ma qëtë gatë Pegasusin? Po në pol, ej! Ma shti një vlogën. Hajde e pëm, vish të shes. Merë një krejt, a keni krejt hidra? Po, vish se mura. Ha që prit të thiri apet. Prit, prit se... Të pëm kërë vrej më shik. O Bloody Gamer, asë qëmë qatë tiba? E, lem mu. Këto që a ke qitë në gjyrë verdë bane në gjyrë zezë. Në palinë që ka. Në më që a këmë do të aeroplan. Okej. Që dhe që shka me të kjo njërë këtu. Po qëto e kom një helikopter, ej. Bashitë të më bashitë. Nalëm, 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 edhe pa. Bravo. Hydra. Të thiri hydran. A ma je kënda shto? Po, ma dësh me kënda. Po, po, prej që ati, drejta e. Ku buj bu? O... Edhe këto edhe hydron më ka qitë. Ej, e ka qitë. O, miti, o, zdo. O, ej, hajte ti hydron, hajte të shtim që të misjan. Shok që edhe një ekstra keni. Kina me lume ma holla, por rejhom. Me kja ma holla këto. O, që ashtë ati lume të na, edhe në gjokon fënde tam. Në kam bajat që jam këto gang attacks bashkë të aeroportet. Vesh që do me morë një aeroplan, a një helikopter. Kënë të namuj që kema hova. Një hydra që të kaka. Mos ma plas hydra në lësë. Që është të potarujna. Këtë kema hova e kanë që u... Kanë që u të... Mit për gaz. Të dojnë me të aprish hydra. O, shet! Gjo pun fënd. U, mi ka aprish. Mi ka aprish dëmë. Të ngojmë ka të. Nisa njerë, sa veta për kërkan, vish 4 i gramit për i 5 me i dha. Dhe është nabë në në. Jepi. Sa ma shumë. Së tash policia për mu. Ugo. Leni be polici një qëtim dhe. Edhe sa jenë me i ti krytëm, ha. Që e shok, plus në jetë dhe pore, se e mojtëm këtë më hollën. Edhe pëse dhe ata në kam më i të vëllë. Unë i këm po 5 vrosje, 2 e truta. 600 RP për më jepë. Por është nga jepi, ne. Qa tha, dhe me marrë hydra, nuk e kam këtë nga. A të bime helikopter. Që e shumë po njësëm tonë, këna me shku me piqoj në fundit atje. Po do me hydra. Ej, ej, ma ka jetë këto krej. Që e kumë ti hydra. A mu imigro që ti tonë ishtë? Vesh, mos shkoni larkë, se edhe në për marrë hydra, vesh për presë policia me i. Vesh, ma ka qitë më krej dikon larkë, jo. Ti kjo aeroporti tjetër, kush? A më një më mqu me helikopter në kush? S'keni, ha? O, më latë mu. O, bërë më në kërën? Qa, qa. Si sype. O, shet. Si po letë po duke, nga hep. Dhe para më ok? Po më sëm... Ha, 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 ha. Si më ka qitë ja ka fut polici plëm nukull e kardu. E që mërë mërë? Si një ka fut grësh, se me të morën qitë e jashtë. Ani? Ja, ja, hajde, hajde, si e poliku, se mërë e të shokë qitë e jashtë. Se marrë të aeroplan, bro. Më të ma kollë për një lopi. Një aeroplan e përdojnim. Për me transportu të rokë me do. Hajde të janë për njësëm. Tonë të ma aeroplan. O, blu. Që të bërë? Lovi. A i gotë i gëndë bëni se po shkëna ku bëna qaj, ku pina qaj që mës më bënu. A i do në me qëto po shkëj. Dhejt aeroplani tjetër, pej tjetër. Merru, merru, merru. Shkëj hamomin, ngulla. Merru, merru, prit, prit. Pa e zbre mësë më shërdhe se vete ishte me mytë poli. A po? Që s'ku ma da e që më njësa. U shëm i ka dalë shumë. Gjeto... E morë fuqin, ma më fëndë. Ej, unë e në të ka një hydra, mos në kryshme, ja. Pa më shto, në kam të që ka aeroporti tjetër. Në gate, kom shtu. Në gate, mi që do në nga për të tjilip qitë. Mo, që të... Gent, këzim, hajte jenë për të fundër i meje, dalë me rrota për një teje. Të të unë e kima kesh, në ta pak ma i gjonë. Par kombinimi, që ke thonë që të ere? Abra, qa keni gjatë po më thunë i kombinim. A me që ka dalë a... Ko gjerë e për i furti, ja. Vetë po më dalin dhe kombinim. A kom parashut alo? Isha la po. Isha la po.
kam. Nuk e lanë me ronë tokë që këtë... Uuu, shit! Së ima nuk u bjendë ima në palitë. Shkoj dhe. Ja mora hydrën, hajde ta shgatë, të zemë bojnë a kore e najtë. E bojnë në prej vjetër e s'kollë dysh, kësë nishit, këtë e përmisionë. Ati gejme më të mërë hydrën, an? Shtë shokë pa planë, po njën a... S'ko lirë. U, bre... Hajde, hajde se përshkojnë a me pi qaj edhe pe kryna dhe. U, po, bre... Po, bre, nga ta, nga pe. Që kërë në gatë, për ma hik. Që, i myta ma hollën. O, a jenë veti mëre. Para humbe, hajde se përta në më bollë të terë, ja ka minotu. Nesë të gënë drejt e anija, që anë e drejt. Për bollë, mo. Vladi, më së më shka mu për mas. Më së më shka në erva për mas. Hajde, a keni morë edhe jo hydra, a veqë në këtini. A ta shtipi shpesi me? Jo. Jo. Ma më së më shka se taj pa lirë e për përna. Apo da më mbi për mi. Ja. Da, një e tëllë provën ty. S'ja për dhe. Ma e flënke, allohë. Ti si shka menja, allohë. Qa, bo mërë mu ka ku qitë vishë kamera për pora. Po ndrojtë kamera. A të një tjemë se? Jëtë po ndrojtë, vishë kja më ka qitë që gjumë. Ma e ditë po probleme. Ajtë po shkojnë a që shkëshnash. Që për këqyrëm gëzimi. Këshirëm që tash, këshirëm, këshirëm. Hecë mas mu, shko ka dalë me e. Veç këshirëm që ka kamerë. Mas po me jasë me të përqilë se mu ka kuqit kamera, se të marrë veç te. Qysha me e këtë kamerën e përpora që është. Kërës përës të gjithë? Jo, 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 kërës përës të gjithë, kjo tjetra. Kjo që e qëtë vishë për orën. Së po ma qëtë hajtë. Rër, rër. Rë? Mare e për mas ja fëtë. Po fëtë janë e alë, qërë që përbënë, se s'po di për probleme e kini. Po ma qëtë vishë këtë kamerën e që gjunë, adin? Po first person. Po jo nuk ka first person, jo këtë prej mrena, po vishë ato kur gjunë. Por s'ku më poqë ashtu. Po brea mund t'ja me qitë, po s'di që rëqitan, që a prej ka i desë kanë. Po fëtë e tas... A të më rrje. Mu po ma qëtë vishë ato adin taj për pora. Vish moja e hydra s'po dobe. Po s'ko lidi se mriva shok që po mrina. So jere po klim qaj një aftemin. Portit e soli. Je, pretëno. Qërën e shok s'far zbritje. Parti, s'ko përre. Qëpar t'i nga pa lidi i përste shkri. I berë. Ajde këzema, më nëshme po zbritje t'mirë të. Qa këshirë? Më s'mo isha se më ka prish kamera që e u disa ma qëtke. Oh, shit! A dhe mrena ju presë, i thamë nusës me një qitë qaj. A ka të qitë pitën? Kja është e gashme, edhe fi, edhe laknur. O, krejtë sanë të mira. Në më knoqa. Kja dhe në renin, për ju dha, kini një mu me vjetë gotë nesh. O... A dhe t'jam se i na mrena. Ej, apo, a i... A të mrena, apo më qepë për jashtë? Po jo, jo, vishte kapitenin, nësë di bua me i mrena për këtë jo, në temë, vishte kapitenin t'i shkë. Po apo më qepë për jashtë, këshirë... Vesh një shpa. Lije, po. Mëzhe, mëzhe, mëzhe. Po, lëvë vinë pesha jo t'u jo. Po e kosh kjo t'i jam më kur me i mrena. U më qepë, bre. I, një katë ma kosën, sa kosën. Po tha të therëm kjo t'i. Po se ti rikohë me pi qaj. Po është pëtët? Veroni, po një pëllë ke me pi qaj. A në katë porë, a ku a burë, që në katë porë të kam i mrena. Jo, ti që në mletë, alo s'di ka janë dyrë. Që kemi moj, që kemi? Hina, djem, hina, që shfarë po më janë mirë. A po pëshe? A po pëshe? E ko pa një skrinë shatë që atë të janë ashtë, në shtë avdojnë mirë. A mi a po invite. Hajdo në kamenet që atik shu. Ja u qova treve, stu mjeni, nusja pjo bret, qojnë, flia, krejt doti. Vish loni durë që do ka vini. Se, e kam nusën për qithi, ma i bëm pun mirë. Se, nuse, ku e qoj? Hajde, për ime mre na pjo bret, vish pranë në iftisa. Qa është të mësh, e? Qa po mu pika, qoj në masë. A je si i burë? Qe e burë, qyshje? Qe edhe Wiz Khalifa? Qyshje? Na të fuel shqiptar, s'kipi Wiz Khalifa.
Ade unë, ja ka sa të mund më. Po nuk se gjithmonë në çaj. Çfarë s'po maçet në çaj? Tash edhe po pret se s'din ka më shky. Njoni djalosha. Ku ja ka shit aty bloodit? Solid. Çe, më fund tash kam rrom. Robot. Më fund maçitin ja. Çu ky biskalli pa bur. Mos ja orm nine e gabum me se s'ka gati për të. Ku ja tatuja ke tru. Ku kishi bojën, oj. A dhe, çe jam. Ulon në ton. Dhanë ka event. Ja pia një kutë mëni. Ju shti tonëve me një pomje. Hajde dhe ti bladi. Sko vëm për ty. Ajde ti majhë vëgli, ti qatë ja. Ti u li qatë e të fmija re. Frit, unë a mene qështu si Wiz Khalifa mu bo... Shqiptarë bënë. A si ki... Ja, ja, shqiptarë bënë. Ha, na henën alienat. Spaske ti vesh e thore. Ha, qështu, qashtu, zëtë nishë, ajde. Politikan. Çaj kimi vesh se është atë dimrë të verë apo më i shumë çto na pe kryna. Pas gotë më shëm, u pon videon, un për veti po ta shëm çaj që e bën, që thon, ka pëlqyer emisioni, që ju ka pëlqyer ju e bën një like. Ashtu edhe like, like. Edhe që ju ka pëlqyer emisioni ballçi katër shqiptar të luar, një arsye me një aput like. Kështu që falënderi.